I edhe në pak një sy trafiku tani? E shohem, këto e janë dorë të bukura të trafiku, trafiku ideale të temi. Këtu ju gënjen pak trafiku, se nuk është gjithmonë kështu në Tiranën tonë të dashur, se po ta shohim tani për shembull, izotron gjyra jeshile, ende janë në gjumë ose në përshtëpia e qytetarët, ndoshta kanë ndënjur edhe pak më gjatë dje për të parë pak post ndeshje në Shqipëri, Spanjë, se çfarë ndodhte. Gjithsesi, është një mëngjes i qetë, ajo që po thoja është që ka shumë pak qarkullim në rrugët e kryeqytetit, është minimal fare qarkullimi, nuk di nga tani Zaulona, po filloj këtej nga kthesa e Kamzës për shkak nga ku ka më shumë trafik. Dje pam edhe autostradën Tiranë-Durrës që ishte e vështirë, por nga ora 8:30, duke që tani për momentin është okay, mund të aksesohet lirshëm, mund të shkohet në drejtim të autostradës dhe nuk do të keni vonesa. As këtu në nisje të autostradës në kilometrin 0, as në rrugën Dritan Hoxha, vetëm pak lëvizje kanë filluar tani në rrugën Dritan Hoxha, ndërkohë që edhe Teodor Keko është kryesisht i boshatisur, po ashtu edhe zona e kombinatit. Me pak lëvizje këtu, sa po përfundon Besimalla, rruga Besimalla, e duke ardhur për tek rruga konferenca e Pezës, pak vargje makinash të cilat zhduken shpejt, e këthe nga pallati me Shigjeta e Mëtutjen, rrugë në Kavajës, rruga është e boshatisur. Futemi pak më në brendësit dhe unazës vogët kryeqytetit. Shohim këtu, rruga e Dibrës, pak trafik në kryqëzimin me rrugën e barikadave këtu, tek ky cepi që është shumë pranë sheshit Skënderbej, më pas rruga e Dibrës, ka vetëm një varg të vogël makinash tek Selvia dhe është bosh pothuajse në të gjithë shtrirën e saj deri në fund, deri kur kaloni qendrën spitalore pra universitetin e universitare Nën Tereza deri tek kryqëzimi me rrugën Myslim Keta. Tek Myslim Keta ka pak trafik tani, sikundër mund ta vini re. Ndoshta ky është një varg që mund t'ju mbaj disa minuta atje. Shoh lëvizje e qarkullimit të makinave. Pak më poshtë, duke zbritur, duke ardhur në drejtim të rrugës Bardhyl dhe Hoxha Tasim, do të gjeni trafik vetëm në fundin e rrugës Kongresi i Manastirit dhe tek Xhanfize Keko. Edhe këtu dhe këto dy kryqëzimet një pas njëshme, ka pak trafik tani, mund të dallohet fare qartë, me ngjyrën e kuq është formuar një si shkronj L, e cila tregon edhe trafikun ku është prezant në ardhmën e kryeqytetit, tek Sadik Petrela ka gjithashtu pak trafik. Më tutje pastaj në zonën e Brylit, një trafik minimale da themi edhe në bulevardin Jean d'Arc, po nuk është asgjë, besoj që kjo do të zhduket shumë shpejt. Pjesa tjetër e bulevardit është totalisht e aksesueshme. Rrugët pastaj ajo Hoxha Tasim dhe Qemal Stafa nuk kanë as pak trafik. Në qendër të kryeqytetit nuk do të gjeni trafik, por shoh pak këtu tek bulevardi Dëshmorët e Kombit tani. Jam kurios të di pse është ky trafik kaq i madh këtu tani tek bulevardi Dëshmorët e Kombit. Është më njëherë sapo kaloni piramidën e Tiranës, vijon përmes bulevardit deri tek Myslimshyri. Edhe është një trafik i konsiderueshëm, është ngjyrë kuqe shumë prezente këtu tani në këtë rrugë. Edhe pak trafik tek pjesa tjetër, nga krau tjetër le ta themi i parkut Rinia. Ndërkohë që vetëm kaq zhduket më pas trafiku për të rikthyer shumë pak tek bloku Vasil Çanto. Pjesa tjetër e rrugëve pastaj nuk ka asnjë shqetësim, as zona e bllokut, që her pas here shohim me lëvizje në këtë orë të ditës, edhe pse është herët 7:16 minuta. Kjo është pak a shumë një panoramë e shpejtë e situatës me trafikun në Tiranë. Okej, është ora 7:16, kjo është dhe situata, shohim ndoshta më vonë se si do të jetë.